Zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në takimin me informacionin kundër zhvillimet kryesore të ditës veçoj. Struktura e posaçme antikorrupsion shpall mos kompetencën për hetimin e dosjes 184 që ka si objekt shitblerjen e votës në Dibër. Pavarësisht pingpongut me këtë dosje, me vendimin e saj, SPAK ja ridërgoi atë prokurorisë së Dibrës. Policia e shtetit përgënjeshtron lajmin e publikuar nga Rai 3 për rritjen ndjeshëm të kultivimit të kanabisit në Shqipëri përgjatë 2019-s. Kryeministri Rama e quan materialin spekulim mediatik dhe pret reagimin zyrtar nga autoritetet italiane. Pranga 4 personave dyshohet se morën peng dhe vran 49 vjeçarin Jani Prenga nga Kamza. Policia nuk ka gjetur ende trupin e viktimës, ndërsa dyshohet se shkaki i kësaj ngjarje janë konfliktet e nisura në Britaninë e Madhe për trafikun e drogës. Mirëmbrëma, unë jam Erion Dushi e bashkë me mua në këtë edicion informativ do t'jenë edhe kolegët Anduena Labani dhe Jul Kasapi, por më parë ju njoh me të tjerë tituj kryesor. Vdekjet nga koronavirusi janë rritur me 25% brenda një nate, më shumë se 100 persona kanë humbur jetën, ndërsa dyfishohet numri i personave të prekur. Burimet saktësojnë se një studente shqiptare është kthyer nga Wuhani, ndërsa 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri 5 shtetas shqiptar dhe kinez. Marash Kumbulla është shumë pranë akordit me klubin e Napoli. Të kaltrit kanë prezantuar ofertën e tyre prej 20 milion eurosh. Finalizimi do ta kthente Kumbullën në futbollistin shqiptar më të shtrenjtë të gjitha kohrave. Në 84 vjetorin e lindjes, Ismail Kadare propozohet nga Akademia e Shkencave si kandidat për çmimin Nobel. Shkrimtari i madh shqiptar ka qenë pjesë e listës së Akademisë Suedeze prej shumë vitesh, por pa mundur ta rrëmbejë çmimin. Në plan të parë, kronika. Për të tretën herë, dosja 184 përballet me mos kompetencë të organeve të akuzës. Dje ishin krime të rënda që ja përcollën prokurorisë së Dibrës hetimin e dosjes që ka për objekt shitblerjen e votës në këtë zonë. Po për shkak të mos kompetencës, prokuroria e Dibrës ja përcolli strukturës së posaçme antikorrupsion. Pingpongu duket se mbyllet me këtë vendim të tretë mos kompetence, nga SPAK që e ridërgoi dosjen për hetim në Dibër. Dosja 184, e cila ka si objekt hetimi shitblerjen e votës në Dibër, do të hetohet nga kjo prokurori. Konfirmimi vjen për A2-sinen nga burime zyrtare të prokurorisë së posaçme. Më datë 27 janar, SPAK vendosi të shpallë mos kompetencën, duke mos pranuar asnjë akt hetimor për të, dhe ka vendosur ridërgimin e dosjes në Dibër, edhe pse kjo e fundit kishte shpallur mos kompetencën para 5 ditësh, më 22 janar. Ishte prokuroria e krimeve të rënda e cila regjistroi procedimin penal për atë që u njoh si krimi elektoral, e parashikuar në nenin 328 të kodit penal. Jehona për dosjen u bë më e fortë në kulmin e krizës politike në vend, ndërsa tabloidi gjerman Bild publikoi përgjimet audio ku përfshiheshin emrat e ministrave, deputetëve socialist, zyrtarëve vendor dhe të policisë lokale. Në komunikimet e tyre flitej për sigurim votash, për fitoren e Bashkisë së Dibrës, përmes pagesave të zgjedhësve, presionin për vendin e punës, pengimin e votuesve, deri tek përgëzimet finale pas rezultatit të fitores. Në shtator të vitit 2019, dosja do të zhvendosej nga krimet e rënda në prokurorinë e Dibrës, e cila kërkoi 3 muaj kohë për hetime, por para 5 ditësh ajo shpalli mos kompetencën, duke ja kthyer SPAK-ut mbrapsht dosjen. Nga një debat i fundit mes prokurorësh, arsyeja gjendet në legjislacion, ku nuk flitet specifikisht për krim elektoral. Kjo u konstatua edhe në një debat të fundit mes prokurorëve. Neni 328 i kodit penal parashikon konkretisht korrupsionin në zgjedhje, pra shitblerjen e votës. Po të shikosh neni 75 të kodit procedurës penale, kjo nuk është në kompetencën e SPAK-ut. Duhet të kërkojmë vendimin në ligjvënësit që ka miratuar. Megjithatë, me qëse e trajton, unë mendoj që në kontekst historik kur është bërë ky ligj, vit 2016 kishte të tjera prioritet.
në mendimin tim në të ardhmen nuk duhet t'i shtojmë kompetenca, po duhet t'i heqim disa. Neni 75 i Kodit Penal përcakton kompetencat e gjykatës dhe prokurorisë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ku shitblerja e votës nuk përfshihet në këto kompetenca. Dhe në lidhje me kontekstin historik të kësaj dosje e cila ka kaluar nga njëra prokurorit e tjetra, do kemi në lidhje të drejt për drejt në këtë moment e kolegen Anduena Allabani për më shumë detaje. Anduena, mirëmbrëma, cili është fati i dosjes 184 tani që nuk është pranuar nga SPAK dhe është rikthyer në prokurorinë e Dibrës? Çfarë pritet të ndodh tani nga kjo prokurori? Përveç ping-pongut të rion të kësaj çështje, që në vitin 2016, datë e cila përkon edhe me procesin e regjistruar tashmë nga ish prokuror të krimeve të rënda, nuk dihet fati një çështje të tillë, pasi ka qenë vërtet një surprizë dhe vendimi sot i prokurorisë së posaçme të hetimit pa ditur dhe pa patur një informacion që prokuroria e Dibrës kishte dërguar për kompetencë në prokurorin e posaçme pikërisht dosje 184. Ajo dosje e cila për herë të tretë dërgohet në Dibër, rikthehet dhe çohet sërish për kompetencë. Në fakt, kjo datë, data 22 janar, përkon fiks me datën e mbarimit të afateve, të cilat ishin kërkuar nga dy prokurorët e Dibrës për të hetuar dhe për të njohur me aktet e dosjes 184. Bëhet fjalë pikërisht për ata emra eksponentë të rëndësishëm të mazhorancës, të cilët dyshohet se u përfshin në përmbushjen e votave në zgjedhjet elektorale, për të cilat vetë Arta Marku me marrjen e detyrës deklaroi zyrtarisht që bëhet fjalë vetëm për përgjime dhe për asnjë veprim tjetër hetimor. Por nuk dihet arsyeja ku është bazuar kërkesa e prokurorëve të Dibrës për ta deleguar pikërisht pranë SPAK-ut dosjen në fjalë, por dihet tashmë që vendimi është marrë. SPAK e ka rikthyer sërish atje dhe nuk dihet nëse kjo do të shkojë në një betejë tjetër ligjore mes dy prokurorive, mes SPAK-ut, i cili për kompetencë nuk e ka pikërisht nenin që heton krimin elektoral, por ka zyrtar, ish-ministra, kryeministra dhe shumë eksponentë të rëndësishëm, për të cilin duket se rasti i 184-s nuk është i përfshirë pasi kemi të bëjmë me një bashkëpunim të thjeshtë dhe me një krim dhe organizatë kriminale në bashkëpunim. Anduena, ti përmend bashkëpunimin e thjesht, por në dosjen 184 dolën emrat e disa zyrtarëve të lartë. A nuk përbën kjo një indicje të mjaftueshme që struktura e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ta pranonte për hetim këtë dosje? Sigurisht kjo ka qenë edhe debati që është hapur dhe është bërë publik tashmë edhe mes kreut të SPAK, por edhe kryetarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i cili ka deklaruar në një ndalje të tij publike vetëm pak ditë më parë që duhet të bëhen ndryshime ligjore në SPAK për të mos e degeneruar punën e SPAK-ut në çështje që kanë të bëjnë me krimin ordiner dhe krimin e ulët, po të ketë të bëjë dhe me hetimin e dosjeve të nxehta, siç është 184, 339, të cilat në objekt të tyre kanë pikërisht hetimin e krimit elektoral. Por në këtë rast duket se 184 i ka shpëtuar SPAK-ut bukur vetëm me pjesën ligjore, duke argumentuar këtë dosje si një mos kompetencë e SPAK-ut, pra e prokurorisë speciale, dhe duke e degeneruar deri diku të themi Arion këtë akuzë në një bashkëpunim të thjeshtë dhe jo në një strukturë kriminale. Edhe pse Arta Marku në daljen e saj në maj të vitit 2019 thanë që dosja 184 ka me qindra përgjime dosje të cilat do të vërtetojnë në një akuzë dhe në fakte, duket se asnjë veprim i tillë nuk është bërë. Dosja është vetëm dërguar dhe nga Tirana në Dibër, por pa kryer asnjë hetim tjetër hetimor. Anduena, dhe me që ti e përmende dosjen 339, ajo në fakt është një dosje që SPAK e ka marrë përsipër. Cili është ndryshimi ndërmjet saj dhe kësaj dosje 184 për të cilën SPAK deklaron mos kompetencë? Përveç ndryshimeve gjeografike Erion, nuk është se ka ndonjë ndryshim tjetër, në thelb dosjet janë të njëjta, kanë të njëjtat provë materiale që janë përgjime dhe CD-t me telefonata, bëhet fjalë për një dosje e cila heton përfshirjen e krimit me pushtetarët në Durrës, por nga ana tjetër Dibra është tjetër argument, pra ka të bëjë me shitblerjen e votës në Dibër. Në fakt, për 339-ën Prokuroria e Krimeve të Rënda
dikur e delegoi dosjen në SPAK dhe janë prokurorët e çështjes, të cilët u thirrën menjëherë nga kreu i SPAK-ut për të vazhduar hetimet për 339-ën, duke e ndarë pikërisht çështjen në fraksione. Në këtë rast kemi të bëjmë me një strukturë të organizuar kriminale, siç është banda e ashtu quajtur Avdyla, e cila bashkëpunonte dhe është përgjuar me një kryetar bashkie në Durrës që bisedonte në lidhje me shumë afera korruptive. Në rastin e 194-s nuk kemi të bëjmë ende me zbardhje të bisedave të telefonave ku Bild, tabloidi, ka qenë i vetmi sistem mediatik që ka dhënë dhe ka bërë publike, ka nxjerrë në drejt pikërisht emra të njohur si ish ministra Damian Gjiknurin apo kryetar dhe njerëz me shumë potencë në veri të vendit, por edhe me bisedat me kryeministrin. Ndaj duket se kjo ka qenë vetëm argumenti ligjor ka bërë dallimin mes dy dosjeve, por mbetet për të parë se cila do të jetë vendimi ose cili do të vendimarrja e prokurorëve në Dibër, nëse do ta pranojnë ose jo sërish dosjen 184. Anduena Labani, faleminderit që ishe me ne në lidhje të drejt për drejt në këtë edicion informativ dhe për informacionet që na përcolle. Në fakt, kjo çështje do sjellë edhe reagimet e radhës. I pari ishte ai Partisë Demokratike, e cila akuzoi strukturën e posaçme antikorrupsion se zbatoi një urdhër politik për të mos hetuar dosjen 184. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, deklaroi se hetimi i dosjeve ku janë përfshirë zyrtarë të lartë, siç është kryeministri dhe disa deputetë të Partisë Socialiste, është detyrë ekskluzive e SPAK-ut. Duke ridërguar dosjen 184 në Dibër, drejtuesi i SPAK-ut praktikisht ka varrosur hetimin e një krimi të dokumentuar zgjedhor, i cili është kushti Bundestagut gjerman për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, thuhet në reagimin e sekretarit të përgjithshëm demokrat. Masa arrest me burg do të mbetet në fuqi për ish-krye bashkiakun e Vorës të shpallur në kërkim Agim Kajmakun. Gjykata e Tiranës vendosi të pushojë çështjen për shkak të mosparaqitjes në seancë të avokatit mbrojtës. Kajmaku në saktë i fshihet drejtësisë që prej 12 nëntorit, ndërsa të gjitha operacionet për kapjen e ish-krye bashkiakut socialist kanë dështuar. Gjykata e Tiranës pushoi gjykimin e kërkesës së ish-krye bashkiakut të Vorës, Agim Kajmaku, për ndryshim të masës së sigurisë arrest në burg. Ish-zyrtari i lartë i akuzuar për 3 vepra penale i fshihet drejtësisë që prej 12 nëntorit 2019, kohë kur gjykata caktoi për të një masë sigurie arrest në burg në mungesë. Ndonse ka organizuar disa operacione, policia ende nuk ka mundur ta gjejë dhe arrestoi. Kërkesën për zëvendësim të masës së sigurisë Kajmaku e bëri nga ratia përmes avokatit të tij mbrojtës. Në seancën e së martës, avokati i Sufshehun nuk u paraqit, çka u bë shkak për pushimin e çështjes dhe lënien të pacënuar të masës arrest në burg për Kajmakun. Më 20 janar të këtij viti, Prokuroria e Tiranës mbylli hetimet për Kajmakun, duke marrë të pandehur për falsifikim të formularëve, falsifikim të dokumenteve zyrtare dhe kryerje të funksionit pas dhënies fund të tij. Sipas prokurorisë, ish-krye bashkiaku nuk ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit një procedim penal në Greqi, ka falsifikuar numrin e protokollit në urdhrat e firmosur prej tij për shkarkimin nga detyrat të 2 nënkryetarëve, si edhe ka hyrë në ambientet e Bashkisë Vorë pasi KQZ-ja e kishte shkarkuar nga detyra. Bashkë me Kajmakun, prokuroria ka marrë të pandehura dhe 3 ish-vartëse të tij, Merita Shtytko, Irma Bylyku dhe Mirjeta Mema, të akuzuara për falsifikim dhe shpërdorim të detyrës. Pas mbylljes së hetimit, të pandehurit kanë 10 ditë afat për të paraqitur kundërshtime dhe mëtej dosja i përcillet gjykatës për seancën paraprake. Eci më tej me të tjera zhvillime, një reportazh i transmetuar nga televizioni italian Rai 3 tregon se gjatë vitit 2019 në vendin tonë mbjellja e kanabisit është shtuar në krahasim me një vit më parë. Detajet i diskutoj me kolegun Jul Kasapi që e kemi në këtë momente në lidhje direkte. Jul, mirëmbrëma, si qëndron situata që ka shkaktuar jo pak reagime gjatë ditës së sotme në vend? Atëherë, Erion, materiali filmik i transmetuar në kanalin televiziv italian Rai 3 bën fjalë për një shumë fishim të kultivimit të bimëve narkotike, kryesisht hashashit, deri në masën 1200%, pra për sa i përket kultivimit të lëndës narkotike
hashash. Ndërkohë, përsa të paktën sipas materialit filmik, aty janë transmetuar dhe foto të kontrolleve nga ajri të Guardia di Finanza ose të paktën të asaj që pretendohet nga të paktën të një raporti ende të papublikuar nga policia italiane, kryesisht fushave të mbjella me lëndë narkotike në zonat e thella malore të Shqipërisë. Të paktën ky është materiali i transmetuar nga Rai 3, pra që bën fjalë për një shumëfishim të kultivimit të bimëve narkotike në Shqipëri, ndërkohë që i menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i policisë së shtetit, e cila sipas saj lajmi është i rrem ndaj dhe kanali televiziv duhet bëj për gënjeshtrimin për sa i përket këtij materiali të transmetuar. Nga ana tjetër, në reagimin e policisë së shtetit, thuhet se drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu ka përcjellë informacionin kolegëve të tyre të Guardia di Finanza, të cilët janë shprehur të habitur për këtë informacion të pabazuar në fakte, madje dhe të pa konfirmuar. Nga ana tjetër, policia e shtetit thotë se përgjatë vitit 2019 në territorin e Republikës së Shqipërisë ka pasur mjaft, të paktën nga ana e policisë shqiptare, ka pasur mjaft konstatime, por dhe djegje të lëndës narkotike, ndërkohë që për sa i përket Italisë, viti 2019 shënon dhe vitin ku janë kapur më pak droga shqiptare, pra në shtetin italian për sa i përket kanabis sativa. Ky është reagimi menjëhershëm i policisë së shtetit, por për më tepër ndjekim materialin. Policia e shtetit reagoi lidhur me lajmin e transmetuar nga Rai 3 se në Shqipëri kultivimi i kanabisit është rritur me 1200%. Sipas policisë së shtetit, viti 2019 shënoi sasinë më të vogël të kanabisit të kapur në Itali, ndërsa rezultatet janë të certifikuara nga Guardia di Finanza. Drejtori i përgjithshëm përsolli shqetësimin tek partnerët italian, ndërsa e konsideron lajmin e kanalit italian si të rrem. Gjithashtu në reagimin e policisë thuhet se partnerët italian janë shprehur të habitur nga ky informacion i pabazuar. Për këtë, policia shprehet se është në pritje të një përgënjeshtrimi zyrtar. Një ditë më parë, Rai 3 transmetoi një lajm sipas të cilit kultivimi i kanabisit në Shqipëri përgjatë 2019-s është rritur ndjeshëm. Media italiane i referohet një raporti të policisë italiane dhe fotove të siguruara gjatë kontrolleve nga ajri, ku shfaqen parcela të mbjella me bimë narkotike në disa zona malore të Shqipërisë. Ndryshe nga sa u deklarua nga policia shqiptare në vitin 2014 për eliminimin e çdo parcele, realiteti flet ndryshe, thuhet në materialin e publikuar nga Rai 3. Madje theksohet se fara e kanabisit është siguruar nga Vietnami, por duke u përshtatur gjenetikisht për të pasur një rezultat të lartë prodhimi. Ishte Jul Kasapi i cili ndaun për ne detaje të tjera mbi një prej zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Rama e quajti lajmin e publikuar nga Rai 3 një turp gazetaresk. Në një reagim në rrjetin social Twitter, kryeministri shkruan: "Lajmi i mbrëmshëm në Rai 3 mbi gjoja 12 fishimin e kultivimit të kanabisit në Shqipëri është një turp gazetaresk pas një lidhje me realitetin e monitoruar dhe certifikuar nga vet Guardia di Finanza. Uroj që partnerët tanë të shkëlqyer ta thonë vet pa humbur kohë të vërtetën", shkruan kreu i qeverisë Edi Rama. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj përmes një postimi theksoi se kjo nuk është hera e parë që një media në Itali bie pre e keq informimit dhe papërgjegjshmërisë së individëve të caktuar. Sipas Leshajt, kjo gazetari sensacionale pas skrupuj fyren partneritetin e shkëlqyer me kolegët italianë. Partia Demokratike e cilësoi reportazhin e televizionit italian mbi kultivimin e kanabisit në vendin tonë si fakt që tregon se Shqipëria vazhdon të jetë Kolumbia e Evropës. Demokratët akuzuan kryeministrin Rama dhe ministrin e Brendshëm Leshaj se dështuan në plotësimin e një prej kushteve të Bundestagut gjerman për hapjen e negociatave. Dëshmia dhe provat e cila nga Rai 3 dëshmon dështimin e Edi Ramës dhe Sandër Leshajt në plotësimin e një prej kushteve kryesore të vendosura nga Bundestagu gjerman, luftën ndaj krimit të organizuar. Në Shqipëri, krimi i organizuar jo vetëm që nuk po luftohet, por i mbrojtur dhe promovuar nga partia në pushtet, është ndërruar në lojtar kryesor, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në trafikun ndërkombëtar të drogës në vendet e Bashkimit Evropian. Prej 6 vjetësh nuk ka asnjë bos të krimit të organizuar në Burg,
Nuk ka asnjë bos të trafikut të drogës të arrestuar. Burgjet e Sanderleshajt janë mbushur me opozitarë që protestojnë kundër qeverisë së lidhur me krimin dhe me të varfër, të cilët punojnë për llogari të bosëve të krimit në parcelat me kanabis. Bosët janë të gjithë të lirë, sepse i sigurojnë Edi Ramës para për të blerë votat, për të kërcënuar votuesit, për të intimiduar zgjedhësit dhe për të mbajtur në këmbë projektin e tij, të nisur në vitin 2013 për vjedhjen e zgjedhjeve dhe më pas për kapjen e drejtësisë për të mbrojtur veten dhe kriminalët që e rrethojnë. Vjojme të tjera zhvillime, pas 11 ditësh nga rrëmbimi dhe pas vdekjes së Jani Prengës, policia ka mundur të jetë dritë mbi ngjarjen. 4 persona janë prangosur me dyshimin për rrëmbimin dhe vrasjen e 49 vjeçarit nga Kamza. Jani Prenga mendohet se ka humbur jetën si pasojë e dhunës të ushtruar ndaj tij, ndërsa trupi nuk është gjendur ende. 11 ditë pas rrëmbimit të Jani Prengës, të cilën policia e konsideroi si ngjarje banale dhe konflikt të çastit, tashmë sipas bluve 49 vjeçari ka humbur jetën, ndërsa ngjarja është zbardhur. Olsi Turia, Bajram Elton dhe Leonard Hajri, që të gjithë nga Shiaku ranë në prangat e policisë. Hetimet zbuluan se të ndaluarit pasi rrëmbyen Prengën, u nisën drejt një resorti në pronësi të Altin Hajrit, i cili është shpallur në kërkim. Për shkak të goditjeve të marra në Kamës kur u rrëmbye dhe humbjes së gjakut, 49 vjeçari ndroi jetë gjatë rrugës sipas policisë. Pasi gjeti vdekjen, rrëmbyesit u kujdesën që të fshinin trupin e viktimës, ndërkohë që forca speciale vijojnë kërkimet në zonën e Shiakut. Shkak për këtë rrëmbim dyshohet se është bërë një konflikt që një nga vëllezërit e viktimës ka pasur me organizatorët dhe rrëmbyesit në Britaninë e Madhe. Sipas hetuesve, në mes ka qenë trafiku i kokainës dhe mosdorëzimi i lëndës narkotike nga ana e vëllait të Prengës. Një ngjarje e rëndë është regjistruar në afërsi të pazarit në qytetin e Korçës. Si pasojë një konflikti për motive banale, është qelluar me mjete të mpreta dhe për pasojë ka gjetur vdekjen shtetasi Dashnor Osmani nga fshati Poçesta i Korçës. Osmani shiste banane pranë pazarit dhe skena e vrasjes është parë edhe nga shumë dëshmitar okular. Ndërkohë policia ka identifikuar autorin dhe ka shoqëruar atë në komisariat. Kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Dalemi tani tek një tjetër temë ditës, sikurse është koronavirusi. 5 shtetas, shqiptar dhe kinez, kanë hyrë në vendin tonë deri tani nga aeroportet e vendeve tranzite. Autoritetet shëndetësore bëjnë të ditur se të ardhurit nuk kanë pasur shenja të virusit, ndërsa janë në monitorim. Ndërkohë, burimet të sigurta për A2 bëjnë të ditur se edhe një studente që studionte në Wuhan tashmë kanë bërritur në Shqipëri. Bëri në Shqipëri një nga studentet shqiptare që mësonte në epiqendrën e koronavirusit në Wuhan të Kinës. Burimet të sigurta për A2 bëjnë të ditur se reja ka hyrë dhe nga aeroporti Rinasit, ndërkohë që ditët e fundit ajo ishte zhvendosur nga qyteti Wuhanit në një provincë tjetër. Para daljes nga Kina, mësohet se studentja i është nështruar testeve të imtësishme në Pekin, ku dhe ka rezultuar negative. Më pas ka kryer kontrollin në Rom dhe nga ande ka kaluar protokollin e masave në Rinas para hyrjes në AD. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri 5 shtetas shqiptar dhe kinez, që kanë udhëtuar nga Pekini dhe Shangaj drejt Tiranës përmes vendeve tranzit, Italisë dhe Turqisë. Gjendja e tyre paraqitet e mirë, ndërsa mësohet se po mbahen në monitorim nga strukturat shëndetësore. Shefja e shërbimit infektiv në QSUT Najada Çomo tregon për A2 se si veprohet për të ardhurit nga Kina në këtë periudhë. Njëri që është i shëndetshëm, ti as nuk mund të shtrosh në spital, për shkak se është njëri i shëndetshëm, por mbikëqyret nga ana epidemiologjike, nëse ka ndonjë shenjë të dukshme nga ana klinike, por unë di mirë që ata njerëz janë, ato vajza janë, nëse janë ato vajza, ato janë skrinuar ande, pra janë kontrolluar dhe kanë kaluar në aeroporte tranzit, dhe duhet dini që njerëzit që kalojnë në aeroporte tranzit dhe vinë nga i vend janë të çekuar. Infekcionistët përsërisin se Shqipëria ka risk të ulët për të prekur nga koronavirus i ri, ndërsa masat e kontrollit në pikat kufitare po zbatohen sipas udhëzimeve të OBSH-s, e cila deri tani ka shpallur gjendjen e emergjencës vetëm në Kinë. Ndërkohë ambasadori shqiptar në Kinë, Selim Belortaja, përmes postimeve në profilin e tij, sqaron se në Kinë jetojnë rreth 400 shqiptar, mes të cilëve 60 student.
Deri tani nuk ka informacione për shqiptarët infektuar nga koronavirusi. Diplomati shqiptar tregon se një studente vijon të jetë në Wuhan dhe po bëhen përpjekje për ta nxjerrë nga andej, ndërkohë që testet fillestare të analizave kanë rezultuar negative, ndërsa 3 studentë të tjerë janë larguar nga Wuhani dhe janë nisur drejt Shqipërisë. Diplomati Belortaja u ka bërë thirrje shqiptarëve të kthehen në Shqipëri, këtë periudhë që Kina është përfshirë nga epidemia e koronavirusit. Numri i personave që kanë humbur jetën nga koronavirusi është gjithnjë në rritje, vetëm në 24 orët e fundit. Kjo shifër është rritur me 25% në provincat kineze, ndërkohë që është dyfishuar numri atyre që janë infektuar. Shkencëtarët në Kinë po punojnë për një vaksinë kundër koronavirusit, ndërkohë që në shumë vende të botës është ngritur alarmi i rrezikut. Rëndohet bilanci nga koronavirusi në Kinë. Autoritetet e Pekinit njoftuan se numri i viktimave ka shkuar në 106, ndërsa rastet e reja janë thuajse dyfishuar vetëm në 24 orët e fundit. Kina konfirmoi 4.515 persona të infektuar, por të hënën pacientët me koronavirus ishin rreth 3.000. Virusi mund të transmetohet nga një distancë prej 1 ose 2 metrash, por virusi përhapet edhe me kontakt të drejt për drejt, që do të thotë nëse duart tuaja kanë rënë në kontakt me virusin dhe ju fërkoni syt tuaj, ju mund të infektoheni. Si rezultat duhet të tregoni kujdes dhe të vendosni maska si dhe t'i lani shpesh duart tuaja. Japonia dhe Korea e Jugut dërguan avion në Wuhan dhe në disa qytete të tjera për të evakuuar qytetarët e tyre, si një përpjekje për t'i larguar ata nga epicentra e virusit që u shfaq në mënyrë misterioze. Përveç Kinës, koronavirusi është përhapur me shpejtësi edhe në 16 shtete të ndryshme të botës. Gjermania është vendi më i fundit që raportoi rastin e parë, megjithatë nuk ka pasur asnjë viktim jashtë Kinës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën një paralajmërim të ri për qytetarët, duke i këshilluar ata që të mos udhëtojnë për në Kinë. Shkencëtarët në Pekin kanë nisur punën për zhvillimin e një vaksine kundër koronavirusit. Për të ndaluar përhapjen e tij, autoritetet kineze kanë izoluar qytete të shumta ku janë raportuar për qindra raste me koronavirus. Gjithashtu është pezulluar dhe nisja e semestrit të dytë në shkolla dhe universitete. Koronavirusi po izolon gjithnjë më tepër Kinën. Hong Kongu njoftoi masa drastike duke bllokuar të gjitha hyrjet dhe daljet me këtë shtet, ndërsa virusi i ri misterioz vijon të përhapet me shumë shpejtësi. Trenat e shpejtësisë së lartë dhe linjat e kurorëdore u pezulluan gjatë ditës së sotme. Faktin e bëri të ditur vetë Kerry Lam, guvernatori e rajonit, e cila mbante një maskë mbrojtëse edhe pse ishte vetë ajo që ndaloi përdorimin e tyre gjatë vitit të kaluar. Ndërkohë fluturimet mes Hong Kongut dhe Kinës vazhdojnë ende, por numri i tyre është përgjysmuar. Edhe Rusia ka vendosur që të pezullojë kalimet kufitare me Kinën në përpjekje për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Agjencia e lajmeve TASS raporton se janë pezulluar edhe udhëtimet turistike të shtetasve kinez në territorin rus. Gjithashtu edhe shtetet të tjera të botës pritet të ndjekin praktikat e njëjta. Agenda e reformës zgjedhore është ngjeshur dhe koha në dispozicion e pakët, por ekspertët mendojnë se ky nuk është problemi kryesor. Që gjithçka të mos përfundojnë në një makjazh draftesh ligjore, i rëndësishëm është vullneti politik për të sjellë ndryshimin e kërkuar. A2 bisedoi me 3 ekspertë, të cilët kishin edhe propozime konkrete sa i përket ndarjes së politikës nga krimi. Reporterja Klementina Cenkollari bisedoi me 2 ish-kryetarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Celi Bashi dhe Kume, si dhe me analistin Krasniqi. 3 ekspertë zgjedhor, Ilirian Celibashi, Kristaq Kume dhe Afrim Krasniqi, e shohin të ngjeshur agjendën e ekipit negociator për reformën zgjedhore, por nuk gjejnë tek afati i 15 marsit pengesën për të pasur sukses. Ndarja e politikës nga krimi ishte shqetësimi madhor që uli palët në marrëveshje, ndonse kuadri ligjor ekzistues cilësohet i mirë nga OSBE ODIHR. Kjo është çështje e vullnetit politik të një force politike të caktuar, se sa e vetë ligjit, edhe pse ka nevojë që në një rast ligjit të precizohet akoma dhe më mirë. Çfarë do që të shkruhet, mbetet në letër, në qoftë se institucionet që kanë detyrën për ta zbatuar, ja anashkalojnë kërkesën e ligjit.
Nëse vazhduhet përsëri me zgjidhje siç ishte vitit kaluar me deklaratat kryetarëve të partive që refuzojnë burimet informale dhe ndihmën e kriminalëve në fushat elektorale, nuk kemi zgjidhur asgjë. Kështu që edhe opozita, gjithë atë retorikën që ka përdorur kundër përvetimit politik dhe kundër individëve të inkriminuar ose të korruptuar në politik, duhet ta shprehë në terma konkret, duhet ta ketë në draft dhe duhet të ngul për të mbrojtur parimet për cilat ata e ka thënë. Ndryshe gjithë ky kompromis që po arrihet duket sikur imunizon njëri tjetrin dhe nuk zgjidh asgjë. Në agjendën e dakordsuar një ditë më parë nga ekipi negociator parashikohen masa shtesë në ligjin e dekriminalizimit, por ekspertët sugjerojnë ndërhyrje të tjera me qëllim që ndryshimi të mos prek vetëm formën, por thelbin. Ato aspektet ligji që lidhen me transparencën të kishin një rregullim më të qartë edhe më të plotë. Dhe pastaj t'i ngele partive politike apo dhe qytetarëve për të zgjedhur, nëse ata pranojnë që përfaqësues të tyre të jenë njerëz të cilët për një arsye ose një tjetër kanë një cen, nëse mund të përdor këtë term, në sjelljen e tyre shoqërore dhe ligjore, është zgjedhja e tyre. Përgjigja duhet të jetë gjithëpërfshirëse, jo vetëm disa nene në kodin zgjedhor, po duhet të jetë një përforcim të paketës në kodin penal dhe duhet të ketë parametra të qartë dhe ndryshime të qarta tek ligji i partive politike. Për sa kohë nuk veprohet në 3 nivelet, e gjithë ngelet retorikë. Ndarja e politikës nga krimi, sikurse goditja e krimeve zgjedhore si shitblerja e votës, janë vënë në krye të agjendës së ekipit negociator për reformën elektorale, të cilët duhet të bëjnë publike propozimet e tyre për këtë çështje brenda 10 shkurtit. Gjykata kushtetuese ka pranuar të shqyrtojë vlefshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019. Një trup 3 antarësh e kësaj gjykate ka vlerësuar të kalojë për gjykim padinë e bërë nga kryebashkiakja e Shkodrës Vërtana Ademi në korrik të vitit të kaluar. Në cilësinë e drejtuese së shoqatës së bashkive të Shqipërisë, Ademi kërkoi kushtetueses të konstatojë si antikushtetues procesin zgjedhor. Vendimi i marrë për të pranuar shqyrtimin e padisë është vetëm filtri i parë i kushtetueses. Për të gjykuar kërkesën, nevojitet plotësimi i trupës së saj me të paktën 6 antarë, ndërkohë që aktualisht ka vetëm 4 të tillë. Vlerësimi i ligjshmërisë së zgjedhjeve të 30 qershorit është një ndër kërkesat e Bundestagut gjerman për hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Dhjetorin e kaluar, kushtetuesja pranoi të marrë në shqyrtim edhe padinë e presidentit Ilir Meta për shfuqizimin e ligjit që i hap rrugë prishjes së teatrit kombëtar. Shqiptarët po përdorin më shumë euron se sa monedhën kombëtare. Sipas ekspertëve të ekonomisë, përpjekjet e Bankës së Shqipërisë për të ulur përdorimin e valutës janë të pamjaftueshme dhe nuk kanë dhënë efektin e pritur, ndërkohë që injektimi i parave që pritet të mblidhen nga konferenca e donatorëve për të metin e 26 nëntorit do të ndikojë në kursin e këmbimit. Përdorimi i euros është në nivele shqetësuese në vendin tonë. Sipas ekspertëve të ekonomisë, masat e marra nga Banka e Shqipërisë për deeuroizimin nuk kanë dhënë efektin e pritshëm në reduktimin e monedhës europiane nga konsumatorët dhe bizneset. Nuk patëm atë efekt që prisnim, ose ndoshta nuk mund të realizonim atë efekt që prisnim vetëm me ato masa që u morën në kuadrin e deeuroizimit. Shqipëria hyn në grupin e vendeve me një nivel shumë të lartë të euroizimit. Paktën flitet për nivel 30-40%, shumë rigoroz për sa i përket pagesave dhe çmimeve që ofrohen në euro në tregun shqiptar, duke insistuar, duke marrë dhe masa organizative dhe institucionale që të përdoret në maksimum leku. Ekspertët vlerësojnë se injektimi në ekonomi i parave që pritet të mblidhen në konferencën e donatorëve për tërmetin e 26 nëntorit pritet të kenë ndikim në kursin e këmbimit. Konferenca e donatorëve do ketë një kontribut disa qindra milion euro siç pritet ose siç flitet ose siç shpresohet të paktën, natyrisht që masa të tilla monetare që hyn në ekonominë shqiptare dhe në tregun shqiptar, përveç shanëve pozitive, ka dhe ndikimin në kursin e këmbimit. Euro ka parë një stabilizim në tregun e këmbimit valutor këtë fillim vit, duke kulmuar në nivelin e 122 lekëve ditët e fundit. Sipas ekspertëve, monedha pritet të ndjekë këtë trend të qëndrueshëm edhe në muajt në vijim. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të marrin dritën jeshile për negociatat e antarësimit në muajin mars. Kështu u shpreh me bindje kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi, i cili mori pjesë në samitin e kryeparlamentarëve të Ballkanit Perëndimor të organizuar në Bruksel.
Presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli zhvilloi në Bruksel një samit me kryeparlamentarët e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor. Zgjerimi i Bashkimit Evropian dhe procesi i integrimit i këtij rajoni ishin pjesë kryesore e diskutimeve, në të cilat Shqipëria u përfaqësua nga kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla. Pas tryezës së rrumbullakët, Sassoli foli për negociatat e antarësimit me Tiranën dhe Shkupin, duke nënvizuar se ka ardhur koha për progres, ndërsa në mars pritet drita jeshile për të dyja vendet gjatë samitit të Zagrebit. Kemi nevojë të përmbyllim hartën gjeografike të Europës. Kemi një mungesë dhe quhet Ballkani Perëndimor. Pas samitit foli Ruçi dhe Balla, kryetari i Kuvendit kërkoi që rajoni të mos lihet në ndikimin e influencave jo perëndimore, kurse Balla theksoi se skeptikët ndaj Shqipërisë nuk dekurajojnë përpjekjet e qeverisë për t'u antarësuar në BE. Në fund të samitit është miratuar dhe një deklarate e përbashkët e kryeparlamentarëve të Shqipërisë, Kosovës, Serbisë, Maqedonisë së Veriut, Bosnjë e Hercegovinës dhe Malit të Zi. Dokumenti i bën thirrje Këshillit Evropian që të korrigjojë vendimin e tetorit të kaluar dhe të mbështesë integrimin e Ballkanit. I pranishëm në këtë takim ishte dhe kryetari i Parlamentit të Kroacisë, vendi i cili kryeson presidencën aktuale të BE-s. Albin Kurti dhe Isa Mustafa u takuan sërish për të tentuar finalizimin e marrëveshjes për bashkëqeverisje. Në atyre u janë bashkuar edhe ambasadorët e Quintit dhe shefja e misionit të Bashkimit Evropian me ftesë të lëvizjes vetëvendosje. Nuk dihet ende arsyeja e kësaj pjesëmarrjeje, pasi më herët diplomatët e Britanisë, Amerikës, Italisë, Gjermanisë dhe Francës refuzuan të ndërmjetësonin negociatat për formimin e qeverisë së re. Përpara nisjes së takimit, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës përsëriti se nuk lëviz nga oferta e fundit, pasi sipas tij garanton ndarje të barabartë të pushtetit. Mustafa pohoi se nuk i ka ftuar ai ambasadorët e Quintit. Takimi Kurti Mustafa, që po mbahet në ambientet e Kuvendit të Kosovës, ka nisur që prej orës 17. Sipas një raportimi të Kosova Press, LDK po insiston në postin e kryeparlamentarit dhe atë të presidentit, ndërsa vetëvendosja nuk pranon që Glau Konjufca të shkarkohet nga detyra. Kadri Veseli ndërkohë paralajmëron se Kosova po shkon drejt zgjedhjeve të reja. Sipas tij, Partia Demokratike e Kosovës do të udhëheqë vendin nëse vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike dështojnë të finalizojnë koalicionin qeverisës. Kreu i PDK tha ndër të tjera se ky ngërç politik po ndihmon vetëm Serbinë. Se këta frikacakët ikun si struc, kështu si po ikun me matë në gjëtësi, shumë shpejt do të ketë fushat elektorale, shumë shpejt do të ketë partia. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, komentoi kështu negociatat për bashkëqeverisje mes partisë fituese të zgjedhjeve të 6 tetorit dhe forcës së dytë politike. Ai kritikoi lëvizjen vetëvendosje dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, duke thënë se qytetarët e vendit nuk meritojnë të keqtrajtohen në këtë mënyrë vetëm për shkak të interesave të ngushta personale, ndërsa nënvizoi se zgjatja e negociatave për bashkëqeverisje ndihmojnë vetëm Serbinë. Cikli demokratik pozit do të ekzistojë gjithmonë. Por ajo çfarë nuk duhet asnjëherë të dëmtohet, është shteti, zhvillimi ekonomik, sovraniteti i Republikës Kosovës. Me këtë formë, me këtë mentalitet, po e rrënojnë këta njerëz shtetin tonë, po e forcojnë Serbinë. Komentet e Veselit erdhën në një event për 20 vjetorin e themelimit të Forumit Rinor të PDK-s. Qeveria britanike do të vazhdojë bashkëpunimin me Huawei për ndërtimin e rrjetit 5G. Njoftimi erdhi nga zyra e kryeministrit Boris Johnson që bën me dije se ky bashkëpunim me gigantin teknologjik kinez do të jetë tepër i kufizuar. Qeveria e Britanisë së Madhe vendosi të vazhdojë bashkëpunimin me Huawei për ndërtimin e rrjetit 5G, por me disa kufizime. Kompanisë kineze i ndalohet furnizimi me pjesë sensitive të pajisjeve të rrjetit, të njohura si bërthama. Sipas njoftimit të qeverisë së Londrës, Huawei do të lejohet të mbajë përgjegjësi vetëm për 35% të programit 5G në periferi të tij, në të cilin përfshihen pajisjet radiofonike. Gjithashtu do të jetë plotësisht i përjashtuar nga zonat përreth bazave ushtarake dhe impianteve bërthamore.
Kryeministri Boris Johnson u përball me presion të theksuar nga Shtetet e Bashkuara dhe disa deputet konservator për të bllokuar gigantin teknologjik kinez për shkaqe që lidhen me sigurinë kombëtare. Por Pekini paralajmëroi Britaninë e Madhe me pasoja të rënda në investimet e planifikuara dhe në fushën e tregtisë, nëse përjashtohej plotësisht Huawei në ndërtimin e rrjetit 5G. Administrata amerikane e presidentit Donald Trump ka sulmuar shpeshherë kompaninë kineze, duke refuzuar në mënyrë kategorike bashkëpunimin me të dhe ka kërkuar nga vendet e tjera që të ndjekin shembullin e saj. Megjithatë, Huawei ka mohuar pretendimin se do të ndihmojë qeverinë kineze për të sulmuar ndonjë nga klientët. Madje drejtuesit janë shprehur se preferojnë ta mbyllin kompaninë sesa të zhvillojnë aktivitete spionazhi. Presidenti Amerikan Donald Trump zbuloi planin e administratës së tij për paqe në lindjen e mesme. Në një konferencë të përbashkët me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, ai premtoi të ruante Jeruzalemin si kryeqytet të pandarë të Izraelit. Kreu i Shtëpisë së Bardhë propozoi një zgjidhje me 2 shtete dhe tha se izraelitët dhe palestinezët nuk do të shpërngulen nga shtëpitë e tyre. Ky plan mund të jetë mundësia e fundit për palestinezët, nënvizoi Trump, i cili shtoi se Izraeli po ndërmerr një hap të rëndësishëm drejt paqes në rajon. Gjatë konferencës, Netanyahu e quajti presidentin Trump mikun më të mirë që Izraeli ka pasur ndonjëherë në Shtëpinë e Bardhë. Palestinezët ndërkohë e kanë refuzuar gjerësisht planin e hartuar në fshehtësitë plot nga këshilltari dhe dhëndri i Trump Jared Kushner. Më herët, mijëra persona protestuan në rripin e Gazas, ndërsa Izraeli vendosi të përforconte praninë ushtarake në tokat e pushtuara në bregun perëndimor. Vijojnë hetimet për shkaqet e tragjedisë që i mori jetën 9 personave, mes të cilëve legjendës së basketbollit Kobe Bryant dhe vajzës së tij Gianna. Hetuesit njoftuan se po shqyrtojnë komunikimin final të pilotit e helikopterit, i cili provoi ta ngrinte mjetin fluturues në kuotë më të lartë për të evituar mjegullën e dendur. Të dhënat e radarit tregojnë se helikopteri u ngrit në mbi 700 metra lartësi dhe më pas nisi rënjen. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara vijojnë iniciativat në nder të legjendës së Lakers, mbi 500.000 persona firmosën peticionin ku i kërkojnë NBA-t që të përdorë imazhin e Kobe Bryant për logon zyrtare të turneut më të rëndësishëm të basketbollit. Si sot, 84 vite më parë, në Gjirokastër u lind Ismail Kadare, shkrimtari shqiptar i vlerësuar në më shumë se 37 gjuhë të ndryshme të botës. Si nominuar disa herë nga Shqipëria si kandidati i vetëm shqiptar për çmimin Nobel në letërsi, sot Kadare është cilësuar si më i mirë edhe nga studiuesit dhe profesorët e Akademisë së Shkencave. Në një tryezë diskutimi kushtuar autorit, ky institucion ka theksuar edhe një herë se Kadare është emri më i mirë që mund të çojë Shqipëria në Akademinë Suedeze të çmimeve ndërkombëtare. Se si paraqitet situata atmosferike për 24 orët në vijim, na njofton Tanja Porja. E ndjekim. Mirëmbrëma të nderuar shikues a 2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme. Mbrëmja do të mbetet me reshje në zonat veriore dhe shumë më pak në zonat qendrore, ndërkohë gjatë natës kemi shtim të reshjeve kryesisht në qendër dhe në zonat lindore, kushte të cilat do të vijojnë dhe gjatë ditës së nesërme. Pra mbeten reshje prezente kryesisht në zonat qendrore dhe në shtrirjen lindore të territorit. Për sa i përket temperaturave, do të ketë një rënje të lehtë në të dy vlerat ditore, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territorit të luhaten nga -1.0 në zonat e thella malore gjatë orëve të mëngjesit deri në 14 gradë Celsius, maksimumi i cili pritet në jugperëndim të territorit shqiptar gjatë mesditës së nesërme. Ndërsa kontinenti evropian do të vijojë me kthjellime në rajonin e mesdheut, por edhe në pjesën më të madhe të zonave lindore, ndërkohë vijojnë reshjet e shiut dhe të dëborës, kryesisht në zonat perëndimore, veri dhe pjesën më të madhe të zonave qendrore. Për sa i përket temperaturave, do të kemi një rënje të lehtë të temperaturave sërish në zonat veriore, pra gjysma veriore e Europës, ndërkohë vijon me temperatura të larta jugu i kontinentit, ku më të larta temperaturat paraqiten në skajin jugor të Gadishullit Iberik. Ky është parashikimi i modit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë, mirupafshim. Dhe ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, ndërkohë që ju kujtoj se të gjitha zhvillimet tona të përditësuara minut pas minuti i gjeni në faqen e internetit a2cnn.com, duke shkarkuar aplikacionin ton në App Store dhe Play Store, ose thjesht duke na ndjekur në rrjetet sociale. Duke ju falenderuar për vëmendjen, ju uroj natën e mirë.